do kemi lidhje drejt për drejt me Jorgo Durin, një muzikant, por është multi, si thon, multi muzikant atje, për instrumentin, dirigimin, kompozimin, e të gjithë. Përshëndetje, Jorgo, faleminderit që jeni në emisionin urë. Përshëndetje, gëzimi imi madh, që ndjehem afër jush edhe kemi mundësi të Unë gjatë gjithë kohës po komunikoja, nuk po ju gjeja edhe me thanë që jemi me Jorgon. Jorgo, të ushtrosh profesionin e muzikës, sigurisht je i qetë se je në profesionin tëndë, por kushtet atje ja, do t'i kryosh vetë, apo jo? Po, shikoni gjërat përsa i përket artit dhe përsa i përket kësaj dege, kanë të bëjnë me një ecuri shumë vjeçare, kanë të bëjnë me një pregatitje të vazhduar, edhe në qoftë se këto, dhe gjitha këto cilësi rriten dhe përparohen, të gjitha janë të lehta për të bërë. Nuk kanë ndonjë vështirësi të madhe për të realizuar ëndrat e çdo artisti, krimtarie, në çfarëdo lloj fushë. Instrumentisti, në fakt, Jorgo, ka një mundësi të madhe, sepse është profesion i kërkuar, ti biesh violinës, besoj se në të gjithë Greqinë e ke vendin e hapur. Të qetësohesh me profesionin tënd, edhe të jetosh me këtë profesion, është luks. Shikoni, doja t'ju thuaj, nuk e ndjej veten të veçantë në këtë pozicion. E quaj shumë normali përpjekjet që mund të bëj një njeri në çdo lloj fushe, nuk është vetëm fusha e artit ose veçanërisht merres me instrumentin e violinës, në çfarëdo lloj vegle, nëse ti detajojmë nga ana e muzikës, ajo që duhet, që mendoj nga përvoja ime, që është e nevojshme që një njeri të ketë vendin e tij, të përparoj, të ketë mundësi të shprej ndjenjat e tij me këtë mënyrë, kërkon një punë, edhe një punë në vazhdimësi. Studim kërkon të jesh i inkurajuar, të jesh i prekupuar ndaj çdo zhvillimi të artit në kohën tënde. Kështu që është një diçka e quaj si një ecuri normale, nuk shoh ndonjë. Normale. Atëre është normale vërtet, por kur shoh fotot aty e shoh shoqatën e migranti në Patra. Patra është një atmosferë artistike, të jep mundësin, edhe të ushtrosh profesionin, por edhe vetë shoqata, edhe profesori Ljazi, edhe Kristiana, edhe ato që i drejtojnë atë shoqat, janë shumë dashamirë me artin. Është vërtet edhe është një fat i madh këtu për të gjithë shoqërinë e shqiptarëve që ndodhen këtu në Patër, që në kryet kësaj shoqate ndodhen janë njerëz që kanë dhënë artit, janë njerëz të prekupuar, janë njerëz të kulturuar. Këto janë për të gjitha këto aktivitetet e për të angazhuar njerëz, janë gjëra shumë të rëndësishme. Që në krye të shoqatave të ndodhin të jenë njerëz që janë kanë të bëjnë me artin. Janë të devotshëm, ata duan artin njëkohësisht dhe sakrificën e kanë të pranishme. Ashtu, se ne artistët i shohim gjërat nga një anë tjetër. Edhe një çik më humane, i shohim nga ato prizmat tona, jemi një çik më romantik nga natyra jonë, edhe kështu që problemet bëjnë një çik më të thjeshta. Jorgo, para se të shkojmë tek aktiviteti i lushjes për cilën ju edhe keni kompozuar
legjendën e Butrintit të shkrimtarit Ilias Bobaj. Unë do të them, do të flas diçka. A ka shqiptar të tjerë aty që afrohen për të mësuar veglat ose të krijosh një kurs shkollë dhe hapësirë të përgatiten shqiptarët? Po. Është një nga preokupimet tona më kryesore edhe në bashkëpunim me shoqatën emigrantëve me shkollën në Infrastri, që të zbulojmë talentet e reja dhe të japim mundësi që të merren në kultivimin e muzikës, të jenë në dijemi dhe të jenë në kontakt me muzikën. Për këta dhe ne kemi bëjmë bashkëpunim edhe me shkollën. Unë jam këtu në një shkollë, jam edhe drejtor artistik konservatori Paganini, që kemi shumë xhanes këtu, nga qyteti i Patrës, po kemi edhe xhanes që na vinë edhe nga shkolla, edhe shumë xhanes të përparojnë, kanë vazhdojnë edhe tani studimet e tyre në universitet për muzikë, edhe kështu që ka një vazhdimsi. Patra ka konservator të vetin? Jo, në Patrë këtu nuk kemi. Studentët tanë janë në Selanik, janë në Kef, në Korfuz. Vazhdojnë studimet atje për muzikë dhe brezi i artëshëm është shumë, si ta thuash, mbreslënës. Qartë, shumë ka kualitet cili do të mbetet. Jorgo, ke krijuar trupën tuaj, e shoh që ke violina, ke grupin oktete ke, apo e ke grup të përcaktuar? Është trio piano, spektrum trio, është i formuar për para 10 vjetës, kemi një aktivitet të gjerë artistik në muzikën klasike, me këtë trio, në koncerte në për qytetet të ndryshme, në për... Jemi paraqitur në për festivale, në për... Pra, është të grupi vlerësuar? Muzikë dhome. Po. Shoh edhe në kish, shoh edhe në shkollë, shoh edhe, do të them, koha për ju është shumë e vogël apo jo? Sigurisht veprimtaria është ndarë në shumë pjesë, është nga ana pedagogike, unë jap mësim, kam nxënës të mi këtu në shkollë, janë këto përgatitjet për koncertet, janë koha për krimtarin, është një qikë, do një qikë... Do menagjuar. Menagjim i kohës është gja më e vështirë. Jorgo, tashmë mora vesh nga Kristiana që ju keni kompozuar legjendën e Butrintit. Po. Më thuaj pak, ma shpjego, sepse ka libretin Ilias Bobaj, shkrimtar Ilias Bobaj. E gjithë kjo histori filloi për para një viti, kur bashkë bisedimeve me poetin Ilias Bobaj, më erdhi në dorë kjo legjenda e Butrintit e shkruar në si legjendë për fëmijë. Mesa e lexova dhe me ato mbresat e hershme të leximit, vendosa dhe i thash Iliasit që kjo do ta bëjmë diçka tjetër. Kjo është një vepër që duhet mishëruar edhe me anë të tjera artistike. Edhe kështu filloi. Gjete muzë, gjete subjekt apo të tingëlloj? Ishte diçka e veçantë kur lexova të gjithë legjendën, nga mënyra se si ishte ndërtuar, nga mënyra se si nga ana poetike, nga ana cilësore, se si ishte formuluar, më bëri jashtë masë përshtypje. Edhe ajo ishte, si thosë, ajo shpitha e parë që
më ngacmoi edhe më dha këtë ide. Jam marrë me këtë fush, me fushën e krimtarist nga ana dramatike, kam shkruar edhe për muzika për teatr, kam shkruar edhe të tjera muzika analogjo, kështu që me një herë sa erdhe në dorë me këtë... E përpive. Me këtë tekst, ashtu. Edhe të gjitha u bën në kohë rekord, u bën, nuk e di, ishte një... Ishte krimtaria kështu vjen. Në një moment, rekord, koha edhe të gjitha. Do luhet për herë të parë në? Do luhet për herë të parë u luhet këtu në qytetin e Patrës, u pra, luhet vjetë në Qershor. E pa skenën dhe kolaudove. Po, në salën qëndrore të Universitetit Patrës u bë koncerti, ishte me rast në 15 vjetorit të shoqatës, shqiptarëve këtu, të shoqatës emigranti dhe të themelimit të shkollës Shqipe këtu në Patër, që është nga shkollat më të mëdha të diasporës, shkollës në infrasërit. Në këtë përvjetor, donim të paraqesim edhe për herë të parë legjendën e Butrindit, dhe kishim fatin që në skenë kishim aktor, ishe një bashkëpunim bashkë me artistë që në erdhën nga Shqipëria, në skenë kishim të madhen zonjën Margarita Xhepa, artiste sigurisht. Ajo kombit kishim po. Më thanë që do e interpretoj edhe në Lushnje? Po, për herë të parë u bë këtu në Patër, po në Shqipëri për herë të parë do bëhet në Lushnje. Ishte një është një gëzim i madh për ne që do vim ta paraqesim atje. Është më e pakta që mund të bëj, me që unë jam lushnjar, për po për jeni shumë lushnjanë në Patra? Nuk jemi shumë, po bëjmë z. Jo, e thash për këtë, domethënë bëhet pjesë e madhe e grupit, meqense grupi për të ardhur në Lushnjë është goxha i madh. Më thatë që keni kompozuar pash dhe një grup i cili shoqëronte në Kish një korr. Ekziston puna juaj në korrin e Kishës? Se më duket gjëja më e vështirë dhe më e bukur? Kjo është një ky bashkëpunim që u bë këtu në Patër me Kishën Katolike, ishte në bazë të cikleve muzikore që bëjmë këtu në Patër. Kemi formuar dy cikle vjetore që bëjmë këtu e 15 vjet, ciklet e vjeshtës dhe ato të pranverës, edhe ishin shumë nga këto koncerte bëhen në bashkëpunim me Kishën Katolike këtu në Patër dhe japim shfaqjet tona në salën e Kishës. Edhe një nga këto koncerte ishte edhe bashkëpunimi me korin e Kishës Katolike këtu në Patër. Shoh pjesën e Margarita Xhepës, shoh angazhimet e gjithë trupës, e gjithë shoqatës emigrantit Patrës, shoh dhe shumë personalitete në këtë mbrëmje, ose në këtë aktivitet. Ne porositëm të regjistrohet, sepse do desha që t'ja tregonim edhe bashkëdhetarëve disa tinguj nga kjo, si thonë, nga legjenda e Butrindit, e kompozuar nga ju. Më thuaj pak veç kësaj, kompozime tjera të cilët duhet t'i dëgjojmë, ose që janë pjesë? I gjithë kjo aktivitet ka filluar si një nevojë e brëndshme për të shprehur ndjenjat në çdo moment dhe në çdo moment të rëndësishëm. Kam kompozuar disa si mund të thuem, pjesë teatrale, të cilat kanë qenë, janë paraqitur këtu edhe shumë vite këtu në Greqi, koncert për piano, sonata për violin, kuartet. Kemi këngëtar në Patra, këngëtar të muzikës lehtë dhe muzikës popullore? Shqiptar, kuptohet. Grek e di që ka.
Po, e, të muzikës lehtë këtu në Patërës, është një çikë e vështirë me sa jam në BMI. Po ju jeni në DNI se, ju, o do e kishit ju në, në grup ose s'do kishte kusht tjetër, kështu që. Po, muzikë popullore keni. Kemi që në zënës atje në shkollë, që kanë, janë shumë të talentuar, kanë zë shumë të bukur edhe me pak durim edhe me pak punë. Mund t'i kemi. Do t'i shofim këto të talentë të rinë të lullëzojmë. Jorgos, me të gjithë tjetër, vetëm të përshëndes, të falenderoj që ishim sot, por mas aktivitetit lushnjës, sigurisht do kemi një kontakt, sepse aty kemi edhe vretit, edhe knajsit që do kemi marë nga legjenda e Butrintit, kompozuar nga ju. Duhet kënaqësi e madhe për ne që ju kemi nga afër. Ju faleminderit shumë për për këtë takim që kishim edhe që biseduam edhe nxorëm këto ndjenja tona. Do doja të përshëndesja të gjithë kolegët që në ndihmua në realizimin e këti koncerti. Përveç të madhes, zonjës Margarita merë pjesë dhe aktori tjetër shquar, Eduard Çala nga Elbasani. Oh. Kemi mezzosoprano Sofia Kolle që na vjen nga Tirana, nga Universiteti. Kemi një baritonin Gzim Gjaja që të Gjaj që është nga Lushnja. Kemi edhe një grup valës, valtarës, që është gjithashtu janë nga Lushnja me Leonard Cyziun, koreograf, edhe bashkëpunëtorët e mi, muzikant, Nikolaj Komisarov, që na vjen nga Ukraina, cellist, dhe Angela Ndruçopulu, që i bie pianos. Do, e ke sjell tër trupën. Suksese atëre, vetëm suksese dhe besoj se do ju ndjekim edhe për të qenë edhe pjesë edhe emisioneve të tjera. Sukses edhe për shkollën dhe për nëzënësit tuaj që të ndjekin në kualitetin tuaj. Faleminderit. Faleminderit të dashur miq që si që pati isha me Jorgo Durin, kompozitor, instrumentist dhe udhëzues artistik i grupit në Patra, por do falenderoja dhe Nilda Bagjen me Kloin dhe zonjën Lumturi që sodhën atë atmosferë që vajzat dhe djemë shqiptar kanë mbajtur flamurin në paratët e festës çlirimit. Njëkohësisht edhe ambasadorja jon ishte pranë presidencës sa tjeshme për të qenë pjesë në këto parada. Por isha me dy nga personazhet e Engel Holmit, tamam, dhe për 30 vitorin e shkollës tyre, shkollës Shqipe, dhe brezave që ato kanë rritur me këtë gjuhë. Isha dhe me ju. Not the mirror.